ide skenike i kam shku ka natyra teatrit të absurdit, se kjo tekst është skenuar edhe nga profesor Isa Qosi, edhe nga profesor Fadil Hysaj, nuk e di dikush tjetër. Ata i kanë mbetë, si thosh, i kanë ngel besnik asaj çfarë është vërtet e shkruar në dramën e profesor Krajës, ndërsa unë e kam shtruar në një kontekst tjetër, fakti duke, gjithsesi duke u nisur nga ajo çfarë trajtohet, nga fabula, nga konteksti i përgjithshëm i historisë, konteksti i Jugosllavisë, i Shqipërisë, anës tjetër, konteksti i rajonit, por edhe në një kontekst pak më gjerë, me që teatri nuk ka synim që të përfshi vetëm një territor ose një hapësirë të caktuar, por ka synime sigurisht që të komunikoj me universin teatror, në këtë rast siç mund ta ketë një muzikë e mirë ose një art i artë pa mora se një fush e për afër që përfshijet edhe në këtë rast teatri, kështu që është vlerësuar, është mirë pritur edhe uroj që shfaqet të vi edhe në Prishtinë, me që akoma nuk ka arë në teatrin e Kosovës, edhe pse teatri këmëtar i Kosovës. Keni plan apo jo? Por plani është, por këtu problemin në Prishtinë është që hapsira teatrore, ku është zhvillon aktivitetin teatri këmëtar, aja është për një teatr natyrës të teatrit dhomës, është një hapsirë shumë e vogël, a është shfaqe shumë e madhe, e shtruar kështë në kuptimin e një teatrit të repertorit mirëfilt, dhe nuk është ndoshta dhe e letë me u adaptu me atë hapsirë qëfar e ofron tash për tash teatrit këmëtar i Kosovës. Është shumë sfiduse për aktorët, sidomos kur në skenë po janë shfaqe ko gjatë më dhe, dhe afërsia me publikun është aty për aty... E prish gjithë magjinë e një shfaqe që do të dëshironte të ishte në një teatr të madhë, ku publiku do të ishte në distanë, do shka dhe skena do të duhet të ishte më lartë. Do të ke thellësi, po është. I mungon thellësia, nëse një shfaqet madhe e ka nevojë në vetë, anë e kërkan a thellësin e saj, aty është magjia, ku fshetë, si thush, aj truku magjik në kuptimin tipik teatror, por me gjitha të teatri komtar është duke u renovuar dhe uroj dhe shpresoj që do ta ketë atë... Shpresoj që nuk do t'jetë një saga pa fund, derisa të hymë sërish si publik në shtëpin e vjetër të teatrit. Nëse çfarë ndodh me ju, ju intrigon ma shumë që ti ri inskenoni kur shfaqet janë ri inskenuar vetëse si në këtë rast, apo bëhet edhe më dy fish ose tre fish sfiduese që ju ta sillni verzionin tuaj kur e keni parë para prakisht në këtë rast në dy forma? Unë nuk e di, unë e kam punuar një shfaqe, një tekst tjetër të profesor Krajës në Podujevë, në teatrin e Podujevës. Unë jam me origjin prej Podujevës, Requiem që vëtë ajo tekstë. Dhe aja është paka shumë drama, totalisht i ka politike, profesor Krajë, ka të mështjeluar atë gjithë me lëkurën e politikës, janë drama që prekën në situatët caktuara, momentume të caktuara dhe i godet këto personajët që bojnë shumë zhurë në për ekrane, a në prapavi, ata mund t'jenë personajët që ndoshta dhe nuk janë shumë me një CV ose me një biografi të lefdrushme, mirë po aj këto tema i prekë, këto nga smojnë, fakt teatri këtë filozofie ka këtë gjej element që janë vërtet nga cmuës për shqisat e audiencës në përgjithsi, dhe nuk e dik, me grafitet ne po e diskutojmë në atë kohë me ish drejtorin e teatrit të Preshevës, dhe unë i kërkova një tekst profesor Kraj, a i më tha që për Preshevë shkon këj tekst, e diskutuam me drejtorin, dhe ata kishin dëshirë me që ishte tekst e jelej me Mehmet Krajës, dhe me thonë kishin dëshirë që ti jepnin më tepër jehon asaj pjesë atje, dhe në fakt profesor Mehmeti nuk e ka pa shfaqen, fakti që nuk e kishte, është kryetari Akademisë Shkencave dhe e kishte frikën se si do të përballejnë kufirin me Serbinë aty. Në këtë kuptim nuk mundi, nuk erdhi në premierë edhe pse kishte dëshirën, por me gjatë nuk erdhi. Ishte këtu në Dibër tani apo jo? Në Dibër unë e njoftova, nuk erdhi, ndoshta nuk e di se si ka pas më qirë. Pra ende nuk e ka parë. Ende nuk e ka parë shfaqen, se si do të ndodha, do të shkoj shfaqa në Shkup, që unë e kam dëshirë se atje është mundësia e mirë teatri i shqiptari Shkupit, është me një standart për masave rajonale, kështu me një standart vërtet shumë të naltë dhe me një akustike, me një, si thush, me një infrastrukturë dhe me një logistik ku i ka të gjitha. Dhe atje aje shfaqe mund të ketë si thush atë i eonën e mjaftushme. Kjo është paka shumë ideja e këti teksti. Zdo me thonë që pse unë më shumë i inskenoj në përgjithsi ka 28 vite, 9 vite që jam në teatr, pjesën dërmuse të shfaqeve i kam tekstet mija, se unë kam arru dramaturgji dhe regjizur, kështu që pjesën dërmuse i kam inskenur tekstet e mija. Në Greqi që dhe isha tash në Athinë para një mujve, si ka një muj që isha me një shfaqe tjetër,
Dhe kemë pas një tekst, një autora Gipsyle ka qenë ndjerë edhe gazetar, por ka bërë edhe dramaturgji, por edhe fush tjera ka shkruar edhe në fushën e poezisë.